Për lishmërin e vendimarive në kohë të fatkesisë natyrore dhe të gjendjes së jashtëzakonshme do diskutoj në këto momente me zonjën Aurela Anastasi, konstitucionaliste. E falenderoj shumë që është me mua në këto momente në intervistë. Mirëmbrëma zonja Anastasi. Mirëmbrëma. Ka një debat të madh kryesisht në sferën juridike mbi faktin nëse gjendja e jashtëzakonshme, e cila është pezullim apo anashkalim i disa ligjeve, është në vetvete një veprim i ligjshëm. Për definicion, çfarë do të quani ju gjendje të jashtëzakonshme? Po, gjendja e jashtëzakonshme është regjim juridiko-kushtetues dhe rregullohet nga kushtetuta, kështu që absolutisht ajo në vetvete legjitimohet, përderisa kushtetuta e ka rregulluar si të tillë. Por duhet të mbajmë parasysh diçka. Gjendja e jashtëzakonshme mund të përdoret në disa raste edhe për të abuzuar me masat e jashtëzakonshme që cënojnë të drejtat dhe lirit qytetare. Dhe qëllimi i kushtetutës dhe i ligjeve është pikërisht ky, të mos lejoj abuzime të mundshme me të drejtat dhe lirit qytetare. Por se në vetvete gjendja e jashtëzakonshme duhet të shihet si një garanci për të drejtat dhe lirit qytetare në situatën e rrezikut, në situatën e krizës së ndodhur. Edhe absolutisht që kushtetuta ka përcaktuar disa garanci themelore për të mbrojtur të drejtat dhe lirit qytetare edhe për gjatë gjendjes së jashtëzakonshme. Prandaj, derogimi, ai që e quajmë ne derogim ose si që thatë ju, anashkalim apo shmangje nga e drejtat, nuk duhet na trëmbas pak përsa këto masa meren në kuadër të garancive kushtetuese. Po, po, kush na i garanton këto garanci kushtetuese, pra? Kush na i kontrollon? Po, absolutisht. Jemi në një fazë në Shqipëri që nuk kemi institucione në këmbë, institucione të drejtësisë. Kemi gjykatën kushtetuese, gjykatën e lartë, po plotësohet së fundmi. Ku e kemi garantin që kjo vendimarje nuk e shkel kushtetutën dhe na e mbron demokracinë? Po, shumë e drejtë, ajo që thatë ju duhet evidentuar në mënyrë të veçantë, sepse një nga garancit që ofron kushtetuta dhe ligji është pikërisht kontrolli gjyqësor i masave të jashtëzakonshme, por se duhet thënë që ka edhe garancit të tjera që ne i quajmë materiale, me qëllim që të mos lejojmë që masat e jashtëzakonshme të shkelin në mënyrë të pa drejtë drejtat dhe lirit themelore. Kështu për shembull, ne në këtë rast, në rastin aktual, unë do të përmendja faktin që zbatimi i regjimit juridik të masave të jashtëzakonshme në koezion të plot me ligjin special, me ligjin e posaçëm të fushës për parandalimin dhe luftimin e sëmundjeve ngjitse, do të ishte një garanci shumë e mirë. Sepse nga njëra anë, vetë kushtetuta ka përcaktuar shprehimisht të drejtat që mund të kufizohen më tepër në këtë situatë se sa në një situatë të zakonshme, dhe ato janë vetëm 5, nuk mund të kalojmë në kufizime të tjera të mëdha deri në shmangjen e tyre në të drejtat të tjera. E konkretisht për DNI është fjala për lirinë e lëvizjes, po ajo përfshihet në kufizimin e të drejtave, përfshihet gjithashtu e drejta për të dëm shpërblyer për pronën, përfshihet e drejta për punë, e drejta për grevë, kështu që janë të përcaktuara qartësisht në kushtetutë të drejtat që kufizohen. Kjo është një garanci e dhënë nga kushtetuta. Nga ana tjetër, kushtetuta lidh një parim shumë të rëndësishëm që është shumë specifik për situatën e jashtëzakonshme. Ky është parimi riaftësimit, që do të thotë institucionet, qeveria dhe institucionet e tjera që marrin masa të jashtëzakonshme duhet të nisen nga ky parim. Qëllimi i dashamirës në këtë rast duhet të jetë riaftësimi, rivendosja e gjendjes në vend. Dhe ne e kam fjalën për gjykatat, kur shqyrtojnë çështjen,
organizojnë testime në këtë kuadër, përsa këto masat e jashtëzakonshme i kanë respektuar garancitë materiale të kushtetutës. Nga ana tjetër, edhe ligji për parandalimin dhe luftimin e infeksioneve, sëmundjeve ngjitëse, është garanci sepse ka disa parashikime shumë specifike. Do të përmendja sidomos aty aktivizmin, proaktivitetin që fitojnë organet e specializuara Institutit Shëndetit Publik dhe organet të tjera të posaçme të krijuara nga ligji dhe detyrimin që kanë institucionet politike që ti marrin vendimet e tyre për masat e jashtëzakonshme në konsultim me këto institucione të posaçme. Kështu që... Më lejoni të pyes gjithashtu, cilat janë kriteret që e vlerësojnë që masat që po merren në këtë kohë krize, pandemie, gjendje të jashtëzakonshme, nuk e çojnë qeverinë drejt një regjimi autoritar, siç ka shqetësime dhe në disa vende të Bashkimit Evropian madje në këto ditë? Absolutisht. Të njëjtat probleme shtrohen edhe në vende të tjera, përfshirë ato të Bashkimit Evropian, sepse dhe kjo situata me plot të panjohura e sëmundjes ngjitëse që erdhi si fatkeqësi natyrore në këtë rast, krijon situata shumë të diskutueshme dhe të debatueshme edhe nga pikpamja juridike. Kështu që ne kemi disa kritere të përcaktuara nga kushtetuta. E para njëherë, këto masa që merren duhet respektojnë të drejtat dhe liritë themelore dhe të mos kelin parimin e padhunueshmërisë. Sikur se theksuam, do të kufizohen mëtej vetëm të drejtat e parashikuara shprehimisht në kushtetut dhe jo të drejtat e tjera. Dhe as nuk mund të preket përthama e të drejtave e përcaktuar nga Konventa Evropiane për të drejtat e njeriut, midis të cilave dhe është edhe parimi nuk ka dënim pa ligj, që do të thot që askush nuk mund të çohet për para gjykatës pa ligjet përcaktuara më parë. Shumë e rëndësishme është respektohen garancitë e parashikuara nga neni 17 i Kushtetutës Shqipërisë, që janë parimi për pjestimit ose i proporcionalitetit dhe i garancisë së thelbit. Kjo do të thotë që këto masat jashtëzakonshme do të merren në proporcion me situatën. Këtu janë vendosur dhe diskutimet më të mëdha. Për shkak se në fjala vjen kur gjykata të çmoi nëse këto masa të jashtëzakonshme janë apo jo në përpjestim me situatën që i ka shkaktuar, a janë ato të afta që të riaftësojnë popullatën nga kjo, nga ky rrezik, nga kjo fatkeqësi natyrore që ka ndodhur, e tjera si këto, natyrisht do mbaj parasysh disa kritere në lidhje me këtë kuadër, dhe ne kemi testin tonë, ai quhet testi i proporcionalitetit, që është një test balance, do të kontrollon nëse masat janë të përshtatshme apo jo, dhe qëllimi i tyre është i lishëm apo jo, dhe a nëse kanë qenë ato të domosdoshme. Unë nuk po kaloj në aspekte teknike, por dua t'i tregoj publikut, që në qovë se këto masa vendose në mënyrë të përkoshme, në përputhje me rezikun dhe shërbejnë për të mbrojtur të drejtat, për të garantuar të drejtat, dhe në këtë rasë është një drejtë shumë rëndësishme, si që është e drejta për jetën, atëre këto masa janë kushtetuese. Dakor, vetëm një pyetje doja opinionin tuaj, këto masa që kemi marrë, që ka marrë qeveria, dhe shtimi edhe me dy muaj të tjerë fatkeqësisë natyrore, janë në përputhje me kushtetutën dhe me ligjin? Kur gjykojmë në këtë rast nga pikpamja juridike, gjykohet jo kështu në tërësi, por merren masat një nga një. Dhe ato vlerësohen mbi bazën e testit që ne përmendëm së bashku, dhe mund të jepet një konkluzion përfundimtar, po këtë e bën gjykata. Në të rësi, bën gjykata, pra, e kuptoj. Dakor. Po, e bën gjykata kur e kërkon subjekti interesuar, atëherë është gjykata që e vlerëson. Ajo që ne na garanton tani për tani është fakti që të kemi e para njerë konsultimin real me institucionet e posaçme
të periudhës së pandemisë, të periudhës së fatkeqësisë natyrore, që do të thotë qeveria kur merr masa ti dëgjoj në mënyrë dashamirëse këto konsulenca që japin këto institucione. Nga ana tjetër, kemi edhe disa kritere të tjera, fjala vjen për koshmëria që duhet parë në mënyrë të vëmendshme dhe kompensimi, që do të thotë qeverit nuk e kanë aq të thjeshta kur përcaktojnë masat e jashtëzakonshme, sepse ato për çdo humbje apo cënim të mëtejshëm, të i kaluar të drejtave dhe lirive themelore të njeriut, ato duhet paguajnë kompensim në këtë aspekt. Të falenderoj shumë, që, profesor Anastasi. Faleminderit që folët së pari dhe faleminderit që folët tek Euronews Albania. Faleminderit ju. Profesionistë si ju të japin argumentat e tyre për situatat e tilla që janë delikate.